Valda, mos më kalon kush jaronit. Se më datë mocin koha, të fshin jaroni. Që patalon që të eran për qështje sigurije që mund, kush për shkajnë që shini. A je jaronit. A e puthe halo. E kryzëm. E të ljum. Ja, ata kojnë të hezë gëtë. Halo, halo, si kina dhejtë kamirë ato aqë. Ola ile, për herë, për herë aqë. Haj paqë, shka kotre jaran. Për një vaqë e feju. Ja, mërë qëfarë të feju. Unë drejt kam qefë ndosëm, drejt për drejt si goldë, se jetë në kosh keqa në isena. Ja, bërë qëfarë të feju një aronit. Vesh jam lidhje me një farë zëgëse, lidhje serioze. Se po do të jaronit me këshirë ku pa hen njerja, shka pa banë, nuk pa banë bashkon më rrath jaran. Ja. Interesant, ti boli vjetë e kështu që 40.000 vjetër nën, po që shpëtdojnë që i ka të halo ty? E, po shi që ata shjaronit, ade, ko, po ngjen, keq ade pak pi moshe shjaronit se po do të më vesh, ade për respekt qështu se me bome ti ka zu gjyksa, ti ka matë mirë se të goldit. Pa ma hi pa të thamë, edhe lkura jonë asë nuk rrë dhe të sheqë. A di me bon që tash me hjek kapuqin, më rrë, më në reqë, ka gjë kulerë bëhna. Që, a për dënë shumë ajo, që e dëshnija jote? Dëshnija jame, hahni me, që ra fjallë a jaronit, besë sakizin pigojës ma merë dhe hizgërditit e vredunja. Pa ma hi pa thamë gëllë. Pa lidhe, ojgjë, mësë ja vëtë pa lidhe, po s'kanë s'kiti i pak. Ja, kam, fëtëmija me s'hojnë bëk me mu. Thojnë gërditën, nuk hajmë ku ha baba. Ja, po qëno. E kam gëllë të bardokshin vetë qëno. Po, sa honin thojnë ku ha baba s'hojmë, se i flisht. Ja, jaronit. A ki gjithë vetë, a me mësit? Jo, bre vetë e gjitha qëtë një internet. Qështë gjitha? Shkruja, ja shkruja në diku rokë gëllë. Në internet? E ku bërë unë internet për i, po ku për gjonë t'i unë bëllë, s'ku mujti. A, është një farfo që jaronit në ditë që me hi, po rruj se femna. Pa ma hi, pa shë zotin po. Qysh është e po që? A ki i lëptëp, jaronit. Në kom një të vogële. Ja, ka ka i vogële, kam një matë madhë jaronit që kënit. Po që me ku kom këtu? Ja, se si besoj tonit. Më banë ajdë lavere, ha, burë. Ja, që të mësa jaronit ashti. Qëre? Se në shodë këka, ha, se, a pa mërvesha, ja, dhe që pëhin që të, që të ma google, në adem, jaran, që të ma që të google, ha, ja, të hinë e fea që të, ha, shkruje që të vë, pik, fë, a, të, e, bë, o, pik, kom, ha, qërë jaran? Ku hinë vrojsh? Që të hinë, kjo është i jam jaran, ty të qeli tjetër të shune. Ha, vesh që ja pas vordin. Këqëni që anej se s'pa bëjke me këqyrë burë, anina. Ha, që jaronit të shëje? O, gjë, a, një, dë, tre. Qërë jaran, se s'tren jaron? Me së kesha të aljetë. Të shkeft gujë. Ha, qërë burë? Qërë sa më kanë pranuë, adi se po dëfë ke gëllë më javqu me të prenuë. Pe të prenuë ishin këtu, apë shesë së femna më ka prenuë, jaran. Qërë e kalashi këtë se s'ka zemë bëjtë. Qësh? Qërë jaran. Qësh o që dhe kalashi po dilë ka këtua? Qësh del, besa, burë, një natë gjithë natën, ja kom këshyrë fëtë të vredonës. Qësh në po që të unë për dilë ka këtua? Po që të lypë, besa, qërë, gjithë natën, ja kom këshyrë fëtët, që të mund jaran mja bo, qërë fëtën, një kalashi të jaran. Ha, që të ja ban like, nëse don like. Qa është ka like? Like është dhe me ke pelqyjë anglisht, a mërvesh me që. O, edhe nëse don tash jaran mi hi me komentu, mund që të shokit. Qysh me komentu, s'pët ma dhe? Po e rene ma shtrën kështë se për njën në kur. I thu e ka ke bukur e ka ke inë e kështë sena, a mërvesh me që. Edhe nëse dënë të pelqenë për shamot që kjo foto, e dënë lëdënë e lënë laptop këtu aronit edhe në ha. Fotën e huja? Po e këshyrë tani natën kur duksë. Qysh bote? Po mërvesha. Qysh.
Qysh ja downloadon foton? E qet këtu ja ran veç rujo ta shohin të shtëpia skryhen ja ranit. Që tu është në foton e downloadon edhe e qet kalloshit. Ata çitman jo. A po don çito? Po. Qëre ja ranit. Ha. Qëre bor. Çilan pe don veç zgjelle çila pat pelçan pe don çito kre çolla ka kamera dunja. Ha, po vallai. A edhe qëtan desh veç në bikejnë e që është dusht e bërë. A cilën dusht një veç aty, bëma? Që qëtan për që, ha? Që ka ka me shpag e vërë dunja. Koko borë që është ka ka hapë si vandami. Pasha zotin po, që jaran. O, është paske pështu me, këtu për mu ishe me gjithë femna sa dusht? Koko borë, anë që është jeti i preht prej gojës, i rrun femna, me po me di. Pa ma hi pa të thamë. Po, po. Se muj me të mëso këto hinë shkron, për shemëll e shkron që të se dëvyjnë një ranë se këto, që të shkron, që të i qënë zemra të lëpin buze, adi mas dëmledve, ha? Adi gëllë dë buze të dhe zemra të mas dëmledve, fjakë për shkronë, si ka zotin po. I shkron, edhe që të mëso një ranë, i mund është me qua dhe cërtona, se dhe të një qua një ranë, ha? Që që të jaran, veç më zga bë, më janë shu kamerën se për mëj keme dollë mashkull jaranit. Qysh kamerën? Dreqë, balaj, po. Po tu edhe kamerën të arshën e kusha? Në shën jaran, oh, mas 12 dhe shka bojnë. Koko bursh se qëtë gruja guhën së shupljaka të kamerë, por me se këmë bojë jaranit. Ka qëtë mas 12 dhe jaran vish me kom pak këpilt mësën jaroni i nëzhen muhabetit, mësë kru jaran, i nëzhen muhabet dë vredunet, i thu komplimente, thuj këke e hishme paske sëtë bukur, me livdu jaronit, me thonti këke e mirë paske sëtë hishme, paske stil romantik, apo mërvesha jo, dikur adi kur të nëzhen laf, i thu, a fullu me zonë ljuqk, se e të libuzi, ja, mas anë e të libuzi, e të lib zemra, ti i thua folë me zonë, se të shka përbanë për momentin, ti i thua veç për rrijë, bëla. Me qëllëndorë për shkruun, aja thët me njënën, jaronit. E shka përbanë me tjetërën, vëla për kruun, a di shka thët, ha, jaronit. Qështë për shukloki, për shka honë mali, morën e mytë qeni. Beso burë. E, kur t'hisha të ja qënë kamerën edhe fletë me tonë, vëjtë du të më rrë se e nëzhenë muhabet jaronë. I thu kruju me qatë dorë, për hatër tem thu kruje veshin e kronë, se t'ngojnë tani. Tani thuj hajtë për hatër tem kruje honën e kronë. Shtin e gishtin honën, shtin e të kojanonën. Vish, të t'kallëzën jaroni, plëtë sënë të busë ka komër jaroni. Po ka këtu i po që janë një krejtë që të krejtët, i ka nej. Koko burë, që pa ka të zënë që janë për mas të adreshën. Për lebe burë, e se s'ko dhe. Vishë me shë janë shë kamerën kërku jaronit se për të bëjshin hërë. Po, valoh, i ruj jaronit. Ta kësha posë fësyrën e ti, veç 5 dakika me qitë në profil, kësha rru bica. Këtë që të punë pëthu për të ngojnë femnat mi boa? Që është ngojnë, mas 12-ve të ngojnë, po më thirë dikush jaronit, më të në bërë 700 e hongëshin. Koshobre! Kosh! Falë jaran! A pi kalzan valonit në është kam shqit mu desh në kamerë. Ma hangësh mu të në ti mu ha! Hajt se kësmet pa të gjetë nuk e lënë, ka kjerin këtë kam, kam e të hullumtu jaronit. Qeni keqë, po më zaja botë. Qysh edhe mashqeve pjo desh është kamera? Pa ja bre burë! Ka pa kesh është burë! Ato nëllin këto sene që i thujnë. I shkonë shëjtoni, më dëkë kishe po shkruj me tonën, fotografinë e tonës, i shkonë mashkull qeni. A, ki kujtu ti që tunës për deshë? Po, dhe me ftyrë... Pse ju kishe desh ti tunësha? Pse atë ju kishe desh, jaroni ka. I kamerë jo. E të folë, burra, e të unë ata dhe shka dreveselin, jam. Po, kurove në kontakti me ta? Po e lypat vredunën që ato, më dullë që reti, kishe po shkruj me ta, më shkruj kamel e vredunja, më dullë moshkel qeni. Po, qka të vyti që lype? Po, thash, të thiri brënë prallë, musafer të vredunën. Le se e ka rrënë, shtash, që ju deshe, po?
Po ta qef mja kalzohet gjyk, sa të thash, nështë vjen ma leta, përden. Besa goldit veç bryllin, ja kom kalzu, dy herë s'ka prit me thyrë. Atë në prish emisionin me këto, sa fotografia koka këto. Ja, dolin vetë ashtë të blitë, këtë fak. Që mjëria, që ryva, që zajmina. Me si prek të eronit, koku krejtë mashjen, rrenë krejtë me të... Qysh edhe që kënë e imja mashkla? Ja, kë fekë me lodre, që se pi bajshin kontra, pa mervesha ja. Gjinit, a ryven saglo me di që fe moshkëllo qeni, se në shkrymë në gjufta. Po, ta është joven tjetër se zgota shumë jaran, edhe pas ka kalablak të mësëj Snapchat që shqillet në shtakeni edhe atë tjetërin. Viberin e din, po këto Instagramin jaran. Drejt mund me bo ase gjerime i qëtë direkt jaran. Për mështaj kërë. A, u krymë ati bukën thot me hangër heqë. Shë jo, jaroni. Shtova jaroni, shi një të jaroni. Kolero, jaroni.